nusja e menëshur i bën këtë gjë vjera së saj. Në një fshatë të vogël jeton të një nusja e menëshur me emrin Elira. Ajo ishte e njohur për mençurinë e saj dhe aftësinë për të zgjidhur çdo problem e qetësi. Vjera e saj, zonja Mira, ishte një grua e fort, por shpesh kishte mendime të rrepta dhe kritikonte gjithçka që bënte Elira. Një ditë Elira vendosi të bënte diçka ndryshe. E dinte se mardhanja me vjerën e saj kërkon të ndihmë, kështu që organizoi një dark të veçant për të. Veçanërisht, nga skeptikizmi i mirës, ajo pranoj të vinte. Gja darkës, Elira e përgatiti një ushqim të veçant. Pjatë tradicionale që kishtë ndihmuar gjithmonë në lidhje të ngrota. Ajo e shoqëroi Darkën me histori nga fëmijëria e saj, duke e bërë mirën të kujtonte momentet e saj të bukura. Pas çdo pike, Elira e pyeste për mendimin e saj, duke e vënë në vlerën të ndiejë e rëndësishme dhe e dëgjuar. Pasi përfunduan Darkën, Elira i dhuroi një dhuratë të vogël, një album me fotografi të familjes që kishin krijuar së bashku. Ajo e inkurajoi Mirën të shkruante e mendimit e saj dhe kujtimet për shdo foto. Në ato moment, diçka ndryshoj. Mira, e emocionuar nga kujdesi dhe vëmëndja e nusës e saj, e kuptoj se kishte nënflersuar për pjeket e lirës. Ajo i falenderoj dhe premtoj se do t'i ishte më hapur. Nga ajo natë, mardhënja e tyre filloj të lullzoj. Elirëa? e Bëri vjerën të ndjej e dashur dhe e respektuar duke e treguar se ndonjëherë mënyra më e mirë për të zgjidur mos pajtime është për mes dashuris dhe mirë kuptimit.